Mirë dita, a mu me ju pengu pak? Jo, veçanë. Faleminderit shumë. Ju po arsa po votuat, e keni edhe mundësinë mirë për me qarkullu bashkë me karrocën. Jo, çdo shkollë po e ofron këtë mundësi. A ka qenë me, ka qenë vajza me kusht ka votu apo pikrisht këtu i ka ramë? Jo, vajza ka votu direkt, do thot më herët ka qenë me kusht, mirë po kjo ka kërku që me votu. Po, ju ka dhënë edhe? Po, ju ka dhënë mundësia. Këtë shkollë, në shumicën e shkollave ekzistojnë kushtet mira dhe për personat me aftësi të kufizuar. Çfarë pret për këtu në zgjedhjeve? Që sot në qytet kanë pas më shumë hapësirë me hesune, me karrocën.